Po ma mërmendja që është kriju, rjetet sociale e kanë kriju një lloj paralelizmi të rrezikshëm Po. të jetës. Të rrezikshëm po them për arsye se rrjetet sociale po na japin një hapësirë shumë më të madhe edhe një komoditet shumë më të madh të shtirjes, të maskimit, të paraqitjes ata që nuk jemi. Kjo është rrezikshme. Ne e Padysh. dimë se në përditshmëri të shtirësh ose të paraqitësh ai që nuk je është gjoja më e keqe, është hipokrizi. Rrjetet sociale në mas të madhe këtë hapësirë po Po. na e japin, por mes tjerash edhe në këtë drejtim po na çojnë. Rrjetet sociale janë edhe ajo mundësia që thonë populli ynë, gjuje gurin e mshefe dorën. Sigurisht, po. Me bo krime të hatashme, se krimet edhe gjunahet edhe të këqijat më të mëdha bëhen me fjalë. Krime të hatashme në këtë aspekt, pse? Se nuk i ki para vetës ata me cilët po komunikon edhe shaj, Po. ofendo, shpif, rej, gënje. Ndërkohë që nuk do të kishim thënë këto gjëra asnjëherë para syve Po të atij personi. nuk janë thonë, o vegjem, kur s'ka pas rrjetet sociale. Pa edin sa Sigurisht. rahat u ka njerëzimi kur kanë netë në për oda. 30 burra, 40, 50, nuk janë përla kur, nuk janë idhnu kur, Po. nuk i kanë shanë njën i tjetrin. Ndo shtë edhe nuk janë konë këtë ata burrat mirë. Po. Ka mujtë aty në një me konë, po e ka mujtë ajo burnia, ajo Po. edukata, se shumica janë konë të mirë, edhe kanë Po. marë mësim edhe fëmija, janë eduku Sigurisht. një përqatoneja, jo oda virtuale. Hoxha, është kjo edhe për shkak se duke parë fizikisht personin mund ta kuptojmë edhe emocionin e atij dhe e dim kur e ka seriozisht, kur e ka Edhe ajo me gjithsesi, mirë po ajo e cila... madje online, kur diskutojmë online, nuk mund ta shohim zemrimin apo ndoshta disponimin e atij personi dhe kësaj shkaktojmë kesh kuptime të ndryshme Edhe përmes ajo, shkrimit. po kjo është më e lehta. Kjo është kur menon ti mirë për këta ata që marrin pjesë në Po. jetën sociale. Po unë Po. mendoj që me qenë aktiv në thojza e kom Po. shkruar në rrjetet sociale, është lehtë. Për arsye se të mjafton me e pas një tastatur, një Po. kompjuter, ose tash edhe një smartphone. Do të thonë edhe rrjet ki ku dush, edhe tan kohën ti je in, dikush që s'nje, thotë, mashallah, qëfar burri që ke. Ama, për me u bo për një mend, mashallah, qëfar burri, është angazhimi i mirëfillt për të përmirësuar veten edhe për të ndihmu të tjerëve.